Ansambli Koral A Cappella ka dhe një koncert në Manastir të Macedonisë së Veriut në kuadrë të javës së filmit Shqip, i cili ka qenë një organizim i kryer për herë të parë në këtë qytet. Dirigenti i korit, Arif Hikmet Gjemaili, tregon se kori është i krijuar disa vite më parë si një dëshire studentve, duke korur suksese të shumta si dhe duke marrë disa çmime. Kori ishte themelimi i kërkesës së studentëve, më thonë ishte vazhdimësi e korit të fakultetit, po i kërkesës të studentëve, tash i studentëve cilë kërkonin që të kenë një ansambël jashtë institucionit. Kështu që u themelu në 2006, në vitin 2006, themelu ansambli Koral A Cappella, u themelu nga unë dhe djali im, Agoni, Agon Gjemaili, të cilët ditë bashkarisht e themelu. Në vitin 2007, kori fitoi çmimin ndërkombëtar në Linz të Austrijës, vendin e dytë, edhe vitin e arshëm në poashtu në Austri, mori çmimin e dytë në festivalin ndërkombëtar, më thënë në galën ndërkombëtare në Austri. Kori vazhdo të baje koncerte të ndryshme, më thënë vazhdo të ketë mbrenda edhe i ashtat, të mbame qindra koncerte, të cilë ku është shumë i sukseshëm. Të gjithë ato, antarë të kori që janë antarë vundetarë të cilët mi punojnë, entuziasta të cilët kanë dëshirë të punojnë edhe të koni sukses. Ansambli Koral A Cappella do të vijojë të japë edhe të tjera koncerte brenda dhe jashtë vendit gjatë periudhës së festave të fundvitit.